Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të gjitha falënderimet, lavdërimet, adhurimet tona i tokën Allahut të mëdhenuar, ndërsa paqja dhe bekimet e tij i qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Shikues të nderuar, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Po takohemi edhe sonte me lejen e Allahut të mënduar, duke falendëruar që po na e mundson këtë takim në vazhdimsi dhe lutim Allahun xhallahu ala që këto takime të i bën të bekuara për neve, na jap sukses dhe në fund të na shpërblen për to me shpërblimet e tij. Jemi edhe sonte si zakonisht çdo të hënë nga ora 20:30. Ne takim të drejt për drejt së bashku me juve, me tema të ndryshme të cilat shpresojmë që po kontribuojmë përmes tyre deri në një mas për t'ju informuar si duhet, për t'ju larguar dilemat e caktuara, për dhënë përgjigjen e pyetjeve të juaja, për të shkëmbyer përvoja të ndryshme, për t'u përkujtuar mes vete e kështu me radhë. Jemi në ditët më të mira të vitit, si kur që kemi përmendur edhe në takimin e kaluar. Dhe mirësia këture ditve, mundësia e madhe për të fituar shpërblime, në gjare që pëndodhin në Meke, ku tashmë edhe haxhilerët tanë kanë shkuar në Meke, dhe alhamdulillah si pas asaj që jemi informuar, edhe umrën e kanë kryer si duhet, në rahati dhe shëndet, gjitha këtu na bëjnë që mos të largohemi shumë nga ato ditë. Edhe pse kemi folur në takimin e kaluar për ditët më të mira të vitit, dëshiroj që edhe sonte me lejen e Allahut të mënduar të flas diç në lidhje me këtë që po ngjan këto ditë. Nga se në qoftë se për shembull ndodh që të vdes ndonjë artist apo të vdes ndonjë këngëtar apo ndonjë njeri që ka pas pasues, ka pas idhëtar, nuk po i them adhurues, nëse vetëm Allahu xhallahu ala meriton të adhurohet. Atër vdekja ti pa dyshim se nuk përcillet vetëm një lajm, disa minutësh dhe pasaj të harrohet. E po mundon që njerë ti mbajnë vazhdimisht në kujtim me jetën e ti, me prurjet e ti në këtë botë, me sukses të ti e kështë më ratë. Kjo kur bie fjala për një individ. E çfarë të themi për një ngjarje të madhe që në haxh janë më tepër se ndoshta 2 milion musliman të grumbulluar, të mbledhur në një vend, duke kryer atë që Zoti xhallahu ala ua ka obliguar. Dhe gjithashtu sikur që e kam përmendur edhe në rrafshin kohor, në horizontin kohor, jo vetëm vendor. Edhe ne përfshihemi në begatit dhe mirësit e këtyre ditëve. Zakonisht përmendet se është mirë këto ditë të bëhen disa punë të mira, të bëhet kjo, të bëhet ajo e kështu me radhë. Unë dëshiroj që të gjitha këto që ne i bëjmë këto ditë, që kemi folur për shumë prej tyre në takimin e kaluar, të qasemi këtyre veprave një qasje pak më nëryshe, pak më thell, të thellohemi, të zhytemi në brendin e këtyre adhurimeve, të përjetojmë pak më mirë, që ato të kenë një rol goditës, në kuptimin pozitiv, për të na zgjuar nga gjumi, për të na trazuar nga gafleti, nga hutia që fatkeqësisht shumica për ne vjen të përfshirë.
Njëri unë jetë në kësaj botë të shikojë në ruar. Për shkak të angazhimeve të ti, preokupimeve të ti, telasheve të ndryshme, rrethanave që gjindet, shpesh herë i ndodhë që të harran ato që nuk duhet kur t'i harraj. Shpesh herë bën që të habitet ndaj disa gjërave dhe të cileve nuk duhet kur të habitet. Por ato duhen të jenë gjithmonë të gjalla, aktive, të freskëta në vetën e ti për ta luajtur rolin e duhur në jetën e besimtarit. Këto ditë, në qovë se i shfryzëm si duhet, kanë një mundësi të madhe që me lejën e Allah Gjallahu Ala në këndelin, në vetëdisojnë, në mbajnë të zgjuar, e se fatë kjecisht, njerës e janë të kapluar me lëllë probleme, dhe nuk po i nëmvlerësojmë këto probleme, ka se asë kush nuk ka dëshit këtë probleme. Mirë po, apo ndikujnë këto probleme që të në eharojnë qëllimin e krijimit, apo ndikujnë këto probleme që të në eharojnë rolin tonë në këtë jetë, apo ndikujnë këto probleme që të eharojnë qëllimin e krijimit pësa Allah në asodin këtë botë, gjdo kush për i neshe dhe në përgjishet. Nga njerë në masë më të madhe për ndikujnë, nga njerë në masë të vogullë, për si do qofte ka ndikimin e vetë. Prandaj nga mirësia Allah Gjellewala ndë rëbëve ti është, që u dërgën këso laj kohërash, të mbushre me nxarje, me zhvillime, me vlerët të ndryshme, që këta besimtari majnë vazhdimisht të këndelur, të zgjuar, si hapur dreqëllime që ata janë nisur. Nuk duhet kur të harrojmë për çka e nërën këtë botë. Nuk duhet kur të harrojmë. Pse Zoti i gjithësisë na solli këtu? Kur nuk duhet këtë harrojmë? Pavarësisht problemeve dhe telasheve. Nuk duhet kur të harrojmë. Çfarë na bën të shtrejtë tek Allahu xhallahu xhelaluhu? Nuk bën kur të harrojmë. Çfarë na duhet në udhimin tonë te Allahu ta xhallahu? Kët nuk bën asnjëherë të harrojmë, pavarësisht problemeve që i kemi dhe telasheve. Po njerëzit po harrojnë. Njerëzit po habitën. Andaj, është një rast ideal. Është një mundësi e shkëlqyeshme që ne të përfitojmë nga rasti. Të përfitojmë shikuar në ruan nga këto ditë të mëdhenuara që të këndellemi. Prej nga na vjen kjo këndellje? Prej nga? Na spushojmë asgjë ditë si ditë e rëndëmta. Të këndellemi fillimisht duke shikuar atë çfarë ndodh në Arafat. A qëfar ndodhë në Mekë? A nuk u akujton a i grumbull njerëz atje të veshur në petku në bardhë? A nuk u akujton ditën e gjykimit? A nuk u akujton ditën kur do dalin për Allah o Gjellewala për dhe në logari? Pa dushim se po. Dhe kjo absolutisht nuk nënkupton se duhet të mbilët një lëj zhgënjime dhe pesimizmi në zemën e besimtarit, absolutisht, jo, për kundrazi, fakti që e përkujtojmë në ditë në kiametit, fakti që ne i akujtojmë vetës në këtë ditë, nuk në bën pasiv, ndaj kësoj bote, ndaj obligimeve, jo, absolutisht, në bën ma aktiv, për krasë kësa në mëson që me qëfar duhet edhe tjetër të miremi, që mos në habisin angazhimet e kësoj bote, Allahu i madhnuar, një sure e ka zbrit në Kur'an, me emrin e këti adhurimit të madhë, sure e Hajj, sure e Hajj, kësë është një kapti në Kur'an, quhet Hajj, madje nuk ka asë një adhurim në Kur'an, që bart emrin e ndë një adhurimi, nuk ka sure të salat, kaptina e namazin, nuk ka kësë në Kur'an, nuk ka kaptina e agjerimit, nuk ka, ka kaptina e Hajjit, ndaj duhet përfitojmë nga këra asë shumë. Nuk kam dëshi që këto 10 dit janë duke harxhuar, duke shkuar. Të përfitojmë sot kemi mundësi, nga se jemi në një medrese, jemi në një shkollë që mund të
edukohemi në shumë aspekte. Dhe gjitha këto të na duhen në udhëtimin tonë drejt Allahut të Madhnuar. Andaj thash, a nuk është aja që ka e shumë të kandilet atje, grumbull i tyne, brenga tyne, ata ka një brenga kanë, si ta kryjnë adhurimin dhe Allahu xhallahu ala si duhet. Haxhiu që është në tawaf, çfarë gale ka? Që të përfundon 7 herë rrotullimin rreth Kabës, tawafin, me sukses. Gale ati është si të shkon saj, dhe të esë me Safas dhe Mervës, a nuk është kjo brenga ati? Qka përfitonin ka kjo? Kështot edhe ditë në gjykimit. Zot jetë brengë për njerin më familja ti. Zot jetë brengë për të pasuria ti, jo. Do tjetë brengë për të knatësia Allah Gjallahu Ala. A do të ma falë, do tjetë i knashë me mua, për të hidruan dhe i me. Por para se të vim të i stacion, i ditë të gjykimit, ku nuk mund të ndryshoj mua, ne duhet këto. Nuk i parë këto zhvillime, këto ngjarje, këto pamje, të një kiametën në miniaturë, të përfitojmë se kështu edhe ne do të mbështillemi. Kështu edhe ne do të vdesim. Kështu edhe ne do danim para Allahut azza wa xal. Shikojë ndëruar fatkeqësisht sot të folur për ditën e gjykimit. Është ndoshta nga temat që më së paku preferohen të flitet për to dhe të dëgjohet për to. Zakonisht njerëz i konsiderojnë këto tema si tema që mbjellin zhgënjim në zemrën e besimtarit. Që mbjellin një lloj pasivizmi, një lloj izolimi. Përsa Allahu xhalla xhelalu e ka trajtuar këtë temë gati në çdo sure të Kur'anit. Madje e ka lidhur ngushtë me besimin në Allahun xhalla wala. Edhe Allahu xhalla xhelalu edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Madje përmbajtja e ajeteve të para dhe tërë periudës me kaste, 13 vite, tërë përmbajtja e sureve, ajeteve që zbitën Meke, ishte fokusuar në besimin Allahun dhe besimin ditën e gjykimit. Shiko sa i ka dhënë hapësirë Allahu xhallahu ala këtij besimi, në fjalët e tij, në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Sa ka hise të menduarit për këtë ditë, sa ka hise të këne, të medituarit për këtë ditë, të pregaditurit për këtë ditë, në jetën tonë. Të Allah Gjellë Gjellë Hu, i cili kërkon nga ne që ta kujtojmë këtë ditë, është po aja Allah, i cili në nëzit në punë, në angazhim, në shfrytëzimin e begatimet e kësaj bote. Andaj, roli i besimin në ditën e gjykimit, nuk është rol destabilizues, që destabilizon njeriu në këtë dunja, nuk e lën të qetë, rahat. Jo, ka rol stabilizues, qetësues, e mëson si të punon, e mëson si të mëson, si të angazhohet, e mëson. Gjasë i çon mesazhe të qarta se për çdo veprim do të japësh llogari para Allahut xhelalu ala nesër. Andaj mati veprimet e tua, mati fjalët e tua, mati qëndrimet e tua. Gjitha këto ka se këtë do t'ja për shlogari për Allah Gjellë Gjellalu. Këtë mësim dhe këtë edukat e kemi një shansë të madhë të përfitojmë dhe të marim këto ditë. A nësi kur që fillova të flasë për surën haqë shikohet në ruar. Allah i manuar e ka zbit një surë dhe ashtë të tërë që e ka mërtuar kaptina haqë. Dhe çdo kush për neve tash mund të mendon po kaptina haqë me siguri po filloj kjo me Mekë. Me fol pak për Mekën, tani me fol për Umrën, tani për haqën, se surja haqë. Jo, vëllai. Surja haqë. Shikues të nderuar. Fillon me këtë mesazh. Ja eyuhen nas. Ittaku rabbakum. Inna zelzelet e saati shej un adhim. O ju njerëz, shiko si ka filluar Allahu Gjellewala, o ju njerëz,
nuk i ka ndarë në besimtar dhe pa besimtar, në të barë dhe të zi. Nuk i ka ndarë në asë një loj, ndarje, por të gjithë dhe i urdhëtuar. Si kur sot Ibni Abasi radiallahu ta'ala anhu, kjo thirje ka përfshi i dhujtarët, i ka përfshi pasust e librave, ka përfshi besimtarët të gjithë njerëzit. Keni frikë Allahun. Për frasuj, inë zelzelet e saati shej unadhim. Këse me të vërtet, lahtaria, dridhja e madhe që të ndodhë ditë në gjykimit është një gjë shumë e madhe. Duhet jetë shumë shqetësuese për juve. Pastaj Allahu xhallahu ala shikoi ndëruar, fillon të na prezanton disa detaje, disa pamje të asaj dite që vetëm ti paramendosh janë të tmerrshme. E lëre me ti pritesh. Vetëm paramendimi është i tmerrshëm. E lëre me pritimin. Allahu xhallahu ala përmend sa ditë tadau kullu dhati hamlin hamlaha. Çdo grua që ka barr shtatë zane, nga të mire së dite e hudhë barë në saj. Gjithashtot, gjithdo grua, bandje, gjithdo krijes, që ka për gjiri të vogle vetë, e lërgën, duke ikur dhe kërkuar strehim për vete. Në këto dit, gjithdo dit, për në veqat një këto dit, duhet në kujtohet kjo. Sot njerëzit në punë të tyre, aja kanë frikën Allahut Azza wa Jalla. Ata që mashtrojnë dhe gënjejnë, a nuk mendojnë se kanë më dalë për Allahut Azza wa Jalla? Ata që shpifin, a nuk kanë mërmenë se kanë më dalë për Allahut Azza wa Jalla? Ata që bëjnë padrejtësi, a nuk kanë mërmenë se do dalin për Allahut Azza wa Jalla? Gjitha këtë në i kujtonë, në shkund, nga pluhri kësaj bote që në ka kapluar, nga pluri i interesit të ngushtë personal, në shkun këthirje në surën e këti adhurimi që në këto ditë kryhet. O ju njerë, thirje e kryusit të gjithësisë. Me qëfar du i përgjigjim? Andaj, kjo është e që duhet të kujtojmë që kujnëruar. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur sa ditë njerëzit do të ringjallen patesha. Patesha. Aisha është shudit, ja Rasulullah. Aisha është shudit. Po, nga se me perceptimet e kësaj bote nuk mund ta kuptosh atë. Tha ja Rasulullah, an-nisa'u war-rijal, burrat dhe gratë yanzur ba'dhum ila ba'd. Që shko mundë si burat edhe gratë, shikoj njërin tjetërin. Qëfar i tha pejgamberi sa sërën? Jo, nuk është si këto. Nuk është si këto. Që posa zbulohet dikush me njerë, dikush jelë shënsyt. Jo, nuk është si këto. Nga se, thot Muhammedi alaihi salatu wasalam, aja që i pret ata atje, aja që do të shohin ata atje, do tjetë e mjaftushme për t'i preokupuar dhe për t'i penguar nga të shikuarit në njëri tjetërin. Të gjithë në halë, të gjithë në telashe, të gjithë duke ikë, duke kërkuar strem, nefsi, nefsi, vetja ime, vetja ime. Dërsa një grup njerëzish nuk po janë në këtë gjendje, një grup njerëzish po janë ndryshe, nuk janë si kurse të tjerët. Ata janë më mirë se tjerët. Ata nuk e kanë këtë galën e të tjerëve, ditë në gjykimit. Kush janë këta? Janë ata që edhe në këtë botë kanë pas do galën e tjera, jo si galën e njerëzve. Kur të gjithë kanë pas galën si të ndërtojnë shtëpinë, këta kanë pas galën si të ndërtojnë zemrën në adhurim të Allahot. Së përëm që është haram e pas galën me drejnë shpinë, por jo këtë ymën me të shkun këtë galën. Kur tjetë e kam pasë për gajle, ku kanë me i kalu pushimet, apo, këta e kam pasë gajle, si do të anëgjallin namazin, natër me namaz, dhe Allahot Azza wa Jalla. Andaj, këtë botë kam fillu më ndapi i gajleve me tjerë.
për edhe në botë në deta nuk kanë galet e tjerve. Sigur që si kanë pasë këtë botë. A nuk është shumë e prafërt aja që ndonë haqë me këtë që po flasin, po shumë, vallaj, apëtë. Dhe nësat një kush të vrapon, mas, ati është haqjun e ka gale, i hramin e vetë, e ka gale le bejk, Allah me le bejk, këtë që ka këtë me adhurimin, Allah Gjellë Gjellalu. Andaj haqjën a përkujton se si duhet të regulojmë agendën e prekupimeve tona. Qëfar duhet të kryeson këtë agendë? Nuk ka pa gale, pa dyshim, por duhet me ditë cëla është gale me e madhe muslimanit këtë botë. Cëla është gale me e madhe muslimanit këtë botë. Kjo duhet me brengos neve, që kemi kaos në agendën tonë, në prekupime tonë, në angazhime tona. A kemi agendën e reguluar si të në Allah Gjallahu Ala? Ne edukon këtë dhe ditësh, se duhet të regullim. Ta kemi si e kërkën Allah Gjallahu Gjallahu. Unë nga njerë u them në ligjerata, në gjami, ku do qoftë, them kështu shiku e nëruar. Një njeri që, për shambull, një organizat e caktuar, ndërkomtare, për shambull, ndonë grande për biznet caktuar, donacionet caktuara, dhe i thret bizneset. Sjell një projekte dhe u andojmë, do të të donacionet e nevojshme të kërkuara për biznes në juaj. Njëri shkon me kërku, po themi kështu kushtimisht, apo ato donacione, ato grante janë, po themi kështu kushtimisht 20.000 euro. 20.000 euro i ndojnë për një biznes. 20.000 euro. Heq ma tepër. As ma pak. Dhe vjen një njëri para komisionit. Në falja, ka mundësi 20.000 euro më vidhon mu? Ata i thënë, falë zot një projekti, to s'kam projekt për jaboj diqysh. Aja japën. E dini ju përgjigjër. Ata shpesh e refuzojnë projekte të rëndësishme, po nuk janë bince, e refuzojnë. E mos lasin për njëri që pa projekt, me durë gjepa vjen. Mirë, kjo është për 20.000 euro. Qëfar të mërmena në qofë se donacion është 200.000 euro. Qëfar të mërmena në qofë se donacion është 2 milion euro. Atëre, qëfar projekte i kërkujnë ata? Kjo është rrafsh njerëzor. Mirë, ti të ka Allahu je njësë. Ne im ka shkojmë ka Allahu Gjallahu Ala. Otë në këtë botë, gjdo ditë ne, udhëtojmë ka Zotë Gjallahu Ala. Gjdo ditë. Dhe nesër, pas nesër, Allahu e din kure ka caktu, do të takohim Allahu Gjallahu Ala. Allahu thotë, o robi jam që pëtën? Që e thush? Gjennetin, ësat. Du me më fut gjennet, valla. Mirë u bjem, ku është? Ku është? Me qka? A kje projekt për me hinë gjennet? Allahu për e fronë gjennetin. Allahu Gjellewala e ka kriju gjennetin. Dhe e zbukuran gjdo dit gjennetin. Allahu i manuar i thret rapët e ti për gjennet. A kje projekt? Me qka? A ke projekt për me e shizu dhe ditëshin? A ke projekt me e shizu natën si duhet në adhërim? Se këtu duhet jenë të reguluara këto. Sko këtu rasisht. Duhet din këtë orë duhet jem këtu. Në kaqë ora duhet jem këtu. Gjatë ditës duhet kaqë të përmendi Allah në gjerë dhe uala. Duhet kaqë kurant ledzaj. A ke projekt? Këna interesan neve. Sikur zë agjilirë që në atje. Ata kam projekt. Para prakisht e din pse kanë shku, kanë shku në haqë. Andaj, ditë në Arafatët nuk gjenë haqin në dyqanë duke ble hedije. Kësa e ka të regulluar projektin duke me konë në Arafatë. Pa mirë dhe ti, a ke mësu për e gjilire pra. Ti e din ku du të më gjinë tash, ku du të më gjinë mas dy ore, ku du të me shku nesër, e dim në këtë. Projekt. Jetësor të detajzuar në momente, qaste, minuta, orë, dit, javë, muaj, jet, projekt, që me teni e kërkujmë gjennetit. Këtë në mësën kjo dhe ditësh. Qëta është që gëndurë, ka shumë që ka më thëmë për këtë. Por, përshka këtë kohës, po kalej të këpika vjusa. Në këtë dhe ditësh, ditën e ejnëte,
ditën e ajte. Sot është e hane, martë e mërkure ditën e ajte. Është dita e nëntë e muajt Dhulhijja. Është dita e Arafatit. Një ditë shumë e madhe. Subhanallah, ka në hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se asë një herë, në asë një ditë nuk ndodhë që Allahu të derë falje mbi njerëzë më shumë se këtë ditë. Që këtë kanë metë, s'ka, honja shkoj, e marë të mërkure, i ki dy ditë, të pregadesh projekt për kërkim falje. A din cëla gjunahe kimi kërku Allah me t'i falje, ditën e ajte. A ki projekt? Qëka ke bu njët me lonë, për mëkateve? Qëka ke bu njët me kry për obligimeve? Edhe dy ditë. Nuk ka ditë që Allah u falë ma shumë sa ditë. Ma dhe si kurse ka në hadith pejgamberi sallallahu alaihi sallam, për mes të rëzmëdimeve të ndryshme, se kush do që e agjëran këtë ditë, la ilaha illallah. Ma agjëruve që këtë ditë, shkurt, ma agjëru ditën, më pak se 12 orë i ki agjërim, të agjërash, qëfar ndodhë? Thotë Muhammedi sallallahu alaihi sallam, i falen mëkatet e vitit e kaluar dhe vitit e ardhshëm. Dy vite. Këto kemi thënë mëkatet e vogla. Mirë. Krahas agjërimit që shlyen mëkatet e vogla. Çka ke vendosë më u pendu për mëkatet më, cëllin mëkat me lenë? Cëllin. Ti që nuk i e buluar, apo vendosë që mërën e dy ditve, të marrësh vendim, të krysh punë dhe dita e ajte të zën e mbuluar. Apo t'ja po shfundi mëkati pa mbulesë. Që të zën dita e Arafatit dhe të falen gjunahet. Të zën e mbuluar. Ti që nuk jetu i falë 5 vakte si duhet. Shpejt, pregaditu, pëndohu të kalajën lehuala. Le të zën dita e Arafatit i pënduar. Të falet e kaluara, dhe ti ke filluar me falë 5 vakte. A mund është me bo këtë? E ti që e bën këtë mëkat, e ti atë mëkat, e kështu më radhë. Gjdo kush i din mëkat të veta, gjunajt të veta, që i konë raport me Zotën Gjela Gjelalu. Po na vjen, shpejt dhe të vje, e ajtja. Dita e madhe e Arafatit. Kur gjatë vitit, në asë një dint, Allah Gjelala falë gjunajt gjdo dit, falë rëmë të vetë. Mirë po, këso bujari i falje, si kurse ka në hadith, nuk ndodhë në asë një ditë, si kurse ndodhë në ditë në Arafatit. Atëherë këtë ditë falje është e lirë, shudzëje rastin, mere këtë falje nga Zotë Gjellahu Ala, por e nuk vime dur në gjepa, jo nuk shkohet si kurse me shkute dhe një organizatë, si kurse ashtë dhe me marë projekte, nuk mund është me dur në gjepa, jo, po pregatitu. A qenë ka dit e madha, apo, e po mirë, unë e kam në gjuna që sa ku po më brengos, përvendosi këto me elonë, projekt të janë për ma falë Allah është cili, se do t'i fali 5 vakte, ose sigura do të mbuluam, do t'alu gënjeshtë, nuk rajmo, nuk mashtrajmo, nuk do t'përgojojmo, nuk do t'ha pasuri haram, nuk do t'marë kamat mo, projekt, bënë një projekt, që me atë projekt të nëzën dit e ajte, që Allahu Gjellewala me t'i falë gjënatë. Që është të kemë kurbanin, sakrificë për hirtë Allahu Gjellewala. Që të mësojme, që të sakrifikojmë për hirtë Allahu Gjellewala. Këse, në qovë se nuk sakrifikojmë për zonin, për kënë sakrifikojmë. Dhe të mësojme, që të gjitha sakrificët që i bëjmë, këse ka njërë plëtë së sakrifikojnë, rahen, burgosen, plagosen, por ju në emër të Allahot Azogjel. Dhe kërkujem që të përmirësojmë konceptin e sakrificës në jetën tonë, që të sakrifikujmë po, të imi të guximshëm, krenar, trima, mbrojtës të interesave të fezët të vendit, por në emër të Allahot Azogjel. Që tëra e që në godet pasën këtë rukë, Allahot në shpërblenë dhe të në pagunë, në emësën këtë kurbani, shiko së mësimi është në këtë shkollë të 10 ditë të Dhulhijhës, që folëm deri më tani, e shumë mësime të tjera, shiko e së të dëruar. Andaj,
sikur që keni pasur rastin që të ndëgjoni edhe komunikatën e lëshuar nga muftiu i Republikës së Kosovës, se dita e bajramit është dita e gjumah. Dhe bashkimi i gjumas me kurban bajramin, dy bajrama një ditë për neve, pa dyshim shënon një gëzim të madh. Dhe gjithashtu mundësia që të jemi të koordinuar me haxhilerët e këtë veneve të botës, dhe të venit tonë, që kur ata kanë Arafat, edhe na të kemi Arafat, kur ata bëjnë bajram, edhe na të bëjmë bajram, vallaj, kjo është një gëzim i madh. Andaj lutem Allahun xhelleu ala që muftiun dhe bashkëpunëtorët, këshilltarët, të gjithë ata që kanë ndikuar në këtë vendimmarrje, Allahu t'i shpërblet. Se me të vërtetë, për ne muslimanëve ka qenë një gëzim i madh. Ka qenë një gëzim i madh që të bëhet një unifikim. Prandaj padyshim se ata që punojnë dhe kontribuojnë për të unifikuar, për të bashkuar muslimanët, vallaj kanë shpërblim të madh tek Allahu xhelleu ala. Ai me të vërtetë nuk hezitoj që me të vërtetë, edhe pse nuk ka nevojë muftiu për këtë falëndrim. Por me të vërtetë e gjej veten të obliguar për një falëndrim publik kështu. Dhe gjithë ata që kanë kontribuar këtë them që Zoti i din. Allahu t'i shpëlojë me të mira për këtë vendim të guximshëm. Dhe gjithashtu një vendim që është në interes të muslimanëve. Dhe nuk duhet asnjë musliman ta kontestojë. E pse po ndryshohet? E çish me ndryshu bajrami? Ti gëzojmë pse ka ndryshuar. Pse jo? Pse jo? Nuk është këndryshim. Kjo është ardhje tamam në vendin e vet. Pra nuk duhet që të hapemi në polemika të ndryshme në xhamia, në kafe, në shtëpi, pse ndrunë, kush ndroja, çfarë ndodhet dhe pse u tajtën. Sa është më rëndësi. E rëndësishme është se ata që janë kompetent për të shpallur ditë të caktuara të bajramit të Ramazanit ka marrë këtë vendim. Dhe ne vetëm ata kanë ta respektojmë. E në veçantë i gëzohemi shumë kur alhamdulillah bëhemi pjesë e shumicës së vendeve të botës islame, në veçantë të Mekës edhe të Medinës, jemi të koordinuar bashkë me haxhilerët tonë. Andaj, edhe ata kur kanë bajram, kur të na thrasin nga atje apo ne i thrasim nga këto të bëjmë bajram, jemi në të njëjtën ditë. Kjo është gëzim i madh, alhamdulillah. Prandaj, lutem Allahun e manduar që gjithmonë të jemi të bashkuar, e të unifikuar për interesat dhe dobit e fesë tonë dhe vendit tonë. Të jemi nga ata që punojmë për bashkim. Në emër të Allahu xhalla xhelalu. Andaj kjo ishte ajo që pata dëshirë sikur ndruar ta them brenda këtyre minutave. Duke lutë Allahun xhalla uala që ditët që na kanë mbetë nga ditë e Dhulhijhes të shfrytëzojmë si është më së miri. Në adhurim të Allahut azza xhel. Në pendim. Në përmendje të Allahut te baraka o taala. Përmendje ka cilëmi, të kënojmë tekbir. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tekbir, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Ka cilëmi, subhanallah, alhamdulillah. Përmendje Allahun xhalla xhelalu, ta madhnojmë Allahun xhalla uala, nga se këto janë ditë përmendjes së emrit të Tij, ditë madhnimit të Tij. Që të na mbetet shprehi pastaj këto ditë, apo ta fitojmë një shprehi nga këto ditë që mos të harrojmë pastaj Allahun edhe në ditët e mbetura të jetës tonë, ta përmendim Allahun, e ta madhnojmë Allahun xhallahu ala, e ta ngrejmë lart emrin e Tij dhe fjalën e Tij. Që ti mbi gjitha, mbi çdo gjë, mbi çdo interes, mbi çdo dobi të jetë interesi dhe dobia e përmendjes Allahun xhallahu ala, e zbatimit të urnëve të Tij, e largimin nga ndaluarat e kështu me radhë. Zoti ju shpëlim për vëmendjen deri në këto çaste. Ne këtu si zakonisht po e bëjmë një shkputje të shkurtër për të rikthyer pastaj me inkuadrimet e juaja përsëri me pyetje të përgjigje, andaj deri në pjesën e dytë, Zoti xhallahu ala ju ruaj, na ndihni pas kësaj pauze. Të martën nga ora 20, PSTV-si edhe misionin kontaktues duke kërkuar përgjigje me hoxhallar të ndryshëm. Shikuesit mund të jenë pjesëmarrës në emisionin ton duke na shkruar pyetjet dhe problematikat e tyre në adresën tonë elektronike pyetje@qsiviskës.com. Mos lejoni që t'ju ngulfasin brengat, sepse ne ofrojmë zgjidhje të drejtë që burojnë nga Kurani dhe Suneti i pejgamberit alayhi salam. Na ndiqni çdo të martë nga ora 20 në PSTV.
Çdo të premtë në PIS TV mund të ndiqni emisionin Ecim së Bashku drejt për drejt me Hoxhën Ekrem Avdiu. Mund të përjetohet se njeriu vërtet kur është i udhëzuar, kur u përmbahet mësimeve hyjnore. Po Hoxhë, në këtë rrugtim shoqërohemi së bashku edhe me shikuesit që mund të na bëjnë pyetje nëpërmjet telefonatave dhe mesazheve në telefonin ton. Selam aleikum. Selam. Po patjetër urdhroni. Do shta një pyetje. Andaj mos haroni, në ndiqni çdo të premtë, ora 20:30, në emisionin Ecim së Bashku. Of praising Allah, to glorify Allah. O mountains of Mecca, what can you tell of the day that stones from the sky fell, destroying an army determined to break the house of Allah that Abraham built? O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all? Rasul of Allah, Nabi of Allah. O mountains of Mecca, you were there when the Prophet Muhammad climbed down in despair. Engraved in his heart were the words of his Lord to all of mankind, this was his call. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. O people, praise only Allah, glorify Allah. Mountains of Mecca, how did you mourn on the day that the beloved returned to his Lord? And up till the last breath escaped from his lips, he prayed that his ummah would find success. O mountains of Mecca, how will it feel when the earth shall quake and tremble with fear, and we shall be gathered together to stand in the court of Allah with our deeds at hand? Oh, how we pray that on that day we'll be with those to whom Allah will say, peace be with you, I am pleased with you. O mountains of Mecca, bear witness that I to the oneness of Allah do I testify. For all that He's given me, how can I deny? My purpose in life should be only to cry, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. There is no God but Allah, Muhammad is His messenger. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. There is no God but Allah, Muhammad is His messenger. Allahumma salli ala Muhammad Rasulillah.
Nabi Allah, Allahumma salli ala Muhammad, Rasulillah, Allahumma salli ala Muhammad, Rasul of Allah. U rikthyem përsëri në emisionin ton dhe tashmë kjo pjesë është rezervuar për inkuadrimet e juaja dhe na presim telefonatat do të çdo çast që të na vinë nga ana juaj, por ne kemi disa pyetje që kanë ardhur përmes SMS-ave gjatë pjesës së parë të emisionit ton që ishim duke folur. Si duket, kemi një telefonat. Urnani? Selam aleikum. Aleikum selam artullah. Po, urna, po të ndëgjojmë. Dhe sa një tri pyetje me i bëhët, janë të shkurta, dhe se që e përgjigje shpejt. Urna? Po të ndëgjojmë, po të ndëgjojmë, veç falë. Po, dhe sa në bëhë një pyetje, e po, arra, dhe më thëmë ja, është, mua më janë falë, dhe më thëmë, po falët pa që rapa. Sa është kjo e drejtë? Po, e dita është është agjeru mami këtë ditët e dhulhizës, po agjeron pa sifyr. Po. A i pranohën. Edhe e treta ka të bëjnë me motat muslimane cilat dhëtë këne dhe diteve janë me cikën edhe para dhurime mëjnë me bato. U bo, shumë e rejku. Aqsalamu alaikum. Aleikum, salam artullah. Para se të lexojmë përgjigjen e pyetjes që na erdhi domthonë përmes telefonatës, na kanë thënë dërguar shumë SMS-a, a është barometri i pramtën? Po, është i pramtën, nga se sikur që e përmendëm më herët, patë mundësinë që edhe në lajmet qendrore të domthonë të RTK-s edhe të televizionëve të tjera publike, do të thotë që të shikojmë dhe të ndëgjojmë komunikatën e muftiut të Republikës së Kosovës ku do të thotë lajmëroj se bajrami është ditën e pranë me 26 tetor. Do nuk ka nevojë që të kontestohet më këtë ditë për të ngasë kur vendimi i prerë që të gjithë ne duhet ta respektojmë. Pyetja e dytë është për kurbanin për të vdekur. Kurbani për të vdekur, do të thotë tek ne prehet natën e Kurban Bajramit. Nëse kurbanin për të gjallë e prejnë pas faljes namaz bajramit. Kjo është gabim. Çdo kurban që e prejmë para se të falë namaz i bajramit, nuk llogaritet kurban. Është lëmosh, sadake për gjithshme, por nuk llogaritet kurban për këtë bajram. Andaj, ata që kanë dëshirë të prejnë kurban për të vdekur, e prejnë kurbanin për vete, pas namaz të bajramit, dhe e bëjnë njëtin që të përfrien të edhe vdekur e tjune. Dhe kjo i me aftan. Dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kër e ka prej kurbanin, e ka bërë njët për vete, për familën e ti. Dhe djetarët thonë se këtu është përfri edhe Khadijë, e gruja ti pëse ka qenë vdekur. A se ka përfri, do të thotë gratë e ti, familën e ti, në përgjësi. Andë edhe ti kur të prejsh kurbanin, e bën njët për familën tënde, do të thotë për ty, grua, fëmijët, por s'prish pun me i përfri dhe prind të vdekur, që të në të vdekur për shemë, dhe u shkon se vapi, inshallah. Nuk ka nevojë kurban special, do të thotë, ndar edhe për të vdekurin. Por po kem dëshirë edhe për të vdekurin, atë në qëfës dojnë me konë kurban duhet jetë pas namazën të bajramit. Në qëfës e prim natën, të kalau shkon se lëmosh, shkon se vapë, por nuk logaritet si kurban. Cilën ditë duhet me prej, thash duhet me fillu, ditën e gjuma, pas që të falet namazën i bajramit. Pas falet namazën i bajramit, fillon thirje kurbana vapëtën. Nërso, pyte që ishte nga telefonusja, thot mami më falet për pa qarapa. Se përket namaz të gruas pa qarapa, dietarët i kanë disa mendime. Mirë po, unë po përmendim mendimin që mendoj se është më i saktë dhe më i favorizuari, se gruaja duhet t'i ketë të mbuluara këmbët e saj, veçanti pjesën sipërme. Do të thotë, kështu është këmba sipërme dhe kështu është shputa për funi. Në qoftë se ka mantil ose fustan të gjatë që mbulon pjesën e sipërme të këmbëve,
atë nuk ka nevojë të vesh çorapa, nga se pjesa e poshtme nuk prish punë nëse duket, por nuk duhet të duket pjesa sipërme. Kështu ka në transmetime të grave të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe vetë haditheve që kanë folur për këtë çështje nga koha e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Po nëse ka frikë se mund të gjatë lëvizjes namaz të ngritet fustani apo mantilli dhe duken pjesa sipërme këmbës, atëra do të thotë këtë rast preferojmë që të vesh çorapa dhe të falet me çorapa e jo pa çorapa, nga se gruaja duhet ta mbulon këmbën. Dhe edhe gra që mbulon nganjëherë për shembull, nuk i kushton vëmendje këmbëve. Mendoj se këmba nuk është pjesë e mbulesë, jo. Hadithi i Esmas është i qartë. Motër së Aishës, pejgamberi sa son ka thënë, kur gruaja të hyn në moshën madhore nuk lejohet të duket nga ajo asgjë përveç kësaj, kësaj pjesë të fytyrës dhe kësaj. Dhe veç kjo bën të duket kjo dhe kjo. Këmbët përfshihen në mbulesë. Dhe nuk lejohet të dalë gruaja në rrugë me këmbë të zbuluar. Duhet të ketë këmbët e mbuluar. Edhe namaz, edhe jashtë namazit. Nëse përket agjerimit të muajit Dhulhijja pas syfër, do të thotë agjerimi muajit Dhulhijja pas syfër, përgjithsisht agjerimi është i lejuar të bëhet edhe pas syfër. Mirë, po Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka preferuar që të bëhet do të thotë me syfër, nga se në syfër është bereqeti, në syfër është mirësia, dhe është lehtësim për besimtarin me agjeru, pa, me agjeru pasaj me syfër. Por në qovë se për dhanë caktuar, nuk ka mujtë mu qunë syfër, e ka zënë gjumi, lejohet me vazhdu me agjeru pas syfër, dhe agjerimi është i pranun pas syfër, por nuk i ka shëtu një lehtësim që i ja ka dhënë Allah Gjellë Gjellalu për, do të thotë, për të agjeruar pas syfër. Për të agjeruar duhet të me syfër. Kështë lecimi Allah të asgjel, që duhet të shizojmë. Dhe pyetja tretë e kësaj motre ishte, do të tëtë, muslimanët që ju ndodhë të jenë me cikël gjatë këtyre dhe ditëve. U theme se ju keni hapsirë të madhe për të adhuru Allah në gjellëvare. Normalisht, nuk lejohet me u falë, edhe nuk lejohet me agjeru. Këto dyja. Të tjera të lejohet me bo. Me përmenë Allah në gjellëvare. Dhe kjo është i badet i mjaftushëm i madhë. Ta përmendni Allahun xhallahu ala ka do që të cilën. Duke thënë la ilaha illallah, Allahu akbar, duke këndu tekbira, sikur të ka më herët. Gjithashtu më don sadaka. Me ndihmu diku që kanë më ndihmu. Me lezu ndonjë koment të ndonjë sure të Kur'anit. Madje sipas mendimit të dietarëve, të një pjesë të madhe të dietarëve, lejohet për gruan që edhe me lezu Kur'an gjatë ciklit menstrual, nga se ajo që e ka godit është pa dëshirën e saj. Dallon nga personi që është gjunub, për shembull, ai që është i papastër për shkak të do të thotë marrëdhënieve apo të ngjashme me të. Ka siguria me menstruacion nuk e përzihet ajo situatën e vet. Nuk e përzihet kohën kur i vijnë, kur i kalojnë. Dhe ta privojmë gruan nga leximi i Kuranit për plot 5 ditë, 6 ditë apo 7 ditë apo më tepër, padyshim se është një privim sipas grupit të madh të dietarë i paargumentuar. Në gjitha këto adhurime kjo grua, do të mund t'i bën në qoftë se dëshiran. Kemi një telefonat, urnane? Kemi një telefonat, urnane? Kemi një telefonat. Alo? Po të ndëgjëm vetëm, largohu pak nga televizionit dhe në aleazonin se ka mundësi. Po, po, unë e këndonë, zonë, vesh. Po, falë, Allah. Alo? Po të ndëgjëm, urna, Allah. Dhe është nami të bëhë dy pytje, dhe është nështë mundë tje. Selam aleikum, më spore, se në faqë të të rëzëm të vëmë jetë. Po, të ndëgjëm, veç vazhda. Spore, një po folë të më honë se përnej që të fizikesh, po në gjëmove e fuhë Hanedan, që? Po. Edhe, kam problem në resh. Une, këllam një resh, dhe ishë i majtë, edhe, një kalimtar, dhe kështë më tha që e prish namazën nëse diçka që shtemi pa moka, diçka, a është e lejushme. Po, e qartë, po, e qartë. Me fol gjumot, ose me fol një vakt, që është zakon me fol vokt, 5 voktet, edhe dyta, vëmën e kam paralizume, ka litë mi prej kurban. Po. Po nuk i kam në qitë mi prej, o vete, që është me rejnë një zaflutës, vete, apo me prej do një pull, apo do një dash, do një kurban të madhë, edhe i komën e pakporët vidra, që mi ka në nadhuru për Ramazan, sojnë,
nënës, dhe blej hasë për bajram avlenë ato, edhe qysh mujnë me orientu nënën për kurban. E këtë kurban që bëdo me prej për nënën, me qëfar arsye me prej? Për kurban bajram apo për diçka tjetër? Yes, që në gjohë vazhde. Po thëmë, ti më pyte me prej kurban për nënën. Po. Thasht, për qëfar arsye pëdën me prej këtë kurban? Për kurban bajram, apo veç sadak për nonën? Po, veç për kurban bajram pëdën me prej, po po dhe shirë. Po, nësë po komu në cifër me apjetu kushtë nonën. Së është edhe paralizu me rrinë e gjatë luftës, nësë po komu në cifër me apjetu kushtët. E qartë. Apo me prej pull, apo me kurban si zakonës e tjerë. E qartë, në shuala tash me përgjë. Pyetja që na bëri ky vllau që telefonoi, do thotë thotë se vuan nga dhimbja e veshit dhe detyrohet nganjëherë të futë në një pamuk apo dish në vesh që ta ruan nga era apo ftofti e kështu me radhë dhe kanë dëgjuar se dikush i ka thënë se do thotë prezenca e këtij pamuku në ver gjatë namazit bën që namazi mos jetë në rregull. A është kjo vërtet? Nuk është e vërtet. Namazi nuk është në rregull kur ne për shembull kemi ndonjë ndytësir pa pasardhin trup. Për shembull kemi ndonjë pambuk që është i prekur për shembull me dytësirë sikurse urina në falni shprehje. Kjo s'bën. Mirë, po pamuku që të ketë ilaç apo të ketë diçka që na mbron veshin nga ftohti nuk prish punë. Kur të merr abdes e largon, e prek pak veshin sa për me e la pak, dhe pastaj përsëri e fut pambukun brenda, qoftë ti jetë i ngjyrë në ilaç apo ti jetë kështu vet, për shembull gajra nuk prish punë. Nuk ka diçka të keqe në këtë drejtim që do thotë të ketë në një pambuk në vesh njeriu gjatë falës. S'ka diçka do të thotë që e prish namazin dhe ti mund të shtir me u fal me atë pambuk në vesh dhe ai që të ka thonë se nuk ka në rregull namazi, nuk ka argument për këtë punë dhe nuk është e vërtetë ajo që ai të ka thonë. Nëse pyetja e dytë thotë kam nënë e paralizuar dhe ai ka shpëdërsir me thirr kurban. Por thotë si ka mundësi të thirr kurban, a bën në vend të kësaj të thënë një pul apo duhet që të jetë gjithsesi do të thotë dash apo dele e madhe. Kurbani që kërkohet të thirret në ditë bajramit, që është i veçantë me kurban bajram. Ky kurban i ka kushte veta. Dhe nga këto kushte është që ajo e thirrura të jetë bagti. Ndërsa pula nuk bën pjesë në bagti. Por bën pjesë delja, dashi, në dhia, qapi, lopa, devja, e kështu me radhë. Dhe duhet jetë nga bagtit. E jutit nga shpendës që kështë përshama është pula. A dhe nuk pranohet të therët kurban pula, por duhet tjetë, do të tëtë nga baktit që unë i përmenda. Dhe gjitha këtu baktit duhet tjetë në kohën e dur, përshë nuk lejo të prejet delia që është më ere se 6 muaj. Duhet tjetë më e vjetër se 6 muaj. Lopa duhet tjetë vjetë caktuara, e kështu më ratë. Prandaj, në qovë se nuk i ke mundësit, nuk obliguar që të marrësh barqë dhe të ngarkosh për të aquar nënës amaretin në ven. Mirë po, në qofë se pas kurban bajramit, donë me thirë sadak për nënën, mirësi, se va për ta, banë sadake për gjithme dhe pulle me konë. Por me rast dhe kurban bajramit, nuk banë pas kurban, që ta është duhet tjetë, duhet të plëcu në njësa kushtë, njën nga të kushtë është nga bagëtit. Kemi një telefonat, pas të i vazhdojmë. Selamu alaikum. Aleikum, selam. Desha të pyesja për... Jam 20 vjeqar, desha të pyesja të babajin sështë se zoti që ka qënë fuqit, se nuk indimon muslimanët në luftra, si bëshambëm në Siri. Po. Selamu alaikum, Allah e është përblet. Aleikum, selamu ati, Allah e është përblet. Mirë, para se të kalëm të kjo pytje, patëm, ishëm duke folur, do tëtë për qështën e kurban për nënë, thashë se nuk lejohet me thirë diqtet e përrejtë ato që janë bakti, jo pull. Po që s'ki mundësi, mësu angazha, mësu ngarko duhet të me borqe, dhe arsëto të kënëna që nuk i ki punët. Kur të qëllë Allah gjëllë e ola punë, në rrugë, në që Allah thirë atëherë.
Dhe përmendi gjithashtu se kam bledh vitra për nonën, ka dhonë dikush vitra, muajin Ramazan, dhe a lejohet ato me shfrytzu për me bledh hartë për Ramazan. Lejohet në që se bëtë me lejnë nënës, pas ato jenë parët e saj, apo jenë mali i saj, lejohet nuk prish punë me bledh hartë për këtë bajram. Nëse pyte që ne e bëri kjo voglushe, tash nuk e di a e bën në emër të babait sa mund ta më ndëgjua, apo do të thotë vetë dha e ka shqetësim, po s'do qoftë. Po unë arsyetoj shumë këtë voglush për për mbajtjen e pyetjes. Mirë, po tishtë dikush më i madh, padyshim se do të kesha vërejtje në pyetjen. Pse Allahu nuk po i ndihmon muslimanëve? Shumë njerëz u pyetin. Pse Allahu nuk po i ndihmon muslimanëve në Siri? Pse muslimanët po hekin dikon? Themi që fillimisht çka nuk kuptojnë ama fjalën ndihmë. Çka është ndihma? Nëse kuptojmë drejt ndihmën, do të na bëhet e qartë se Allahu xhallahu ala gjithmonë ndihmon muslimanët. Nëse muslimanët nuk janë lutë Allahu xhallahu ala që duhet. Dhe nuk falin namaz, nuk besojnë Allahun si duhet, janë dhënë pasoj bote. Dhe Allahu a qënë një spruvë që ta këthejmë fetë Allahot. A ju kanë dihmua ju? Ju kanë dihmu shumë? A dhe nuk duhet me shikuar vetëm që ka pëndodhë. Por dhe me shikuar pse ka ndodhë kjo. Dhe kjo që pëndodhë që fa realisht po shkakton në vend dhe muslimanve. Dhe po ne vë në dhimë se muslimanet. Dhe në qënë zemra para syve. Kur shumë se që fa pëndodhë në vend e ndryshme të muslimanve. Me kjo botër se tilë me spruva. E nësishmë është se, këto sëpruva që po vinë muslimanve, apo janë të dobishme për ta, apo të dëmshme? Do të shumë se në të gjitha rrasë janë të dobishme. Muslimanë në Siri kanë qenë të shtypur, kanë qenë me dekada në ndhunë të papar, që nuk e kanë përcil mediat, si kështë e po përcilin tash. Në përburgje të diktatorit Asad dhe djali titash, kanë vdekë, ma shumë njerë se që pëvdinë zashtë në për rrugë. Po njerë nuk i din këto. Nga se nuk kam për cilër mediat. Dhe ime në është duke së është e qetë. Dhe njerës kam pas frikë në palcë kunder ti regjimi. Kam pas frikë të madhe se edhe vetëm një mendim kunder ti mund t'ju kushtoj shtrajtë. Dhe tashmë, Allahu xhallahu ala i ka begatuar me guxim. Dhe që po guxojnë me i thonë që na nuk jena me ty. Po guxojnë me kërku që a dhe të largohet nga pushteti. Po guxojnë me kërku dhe ekzekutimin e ti. E mi a këthy tytën e pushkës atyre që e përkrahin atë. A nuk është këndim? Këndim e madhe. Ku kanë qene, ku janë sëtë? Po normalisht liria duhet paguar. Nuk është aja falës, nuk vjen. Edhe ne kemi paguar dhe sëtër hamna po ekzojmë. Prandaj, nuk duhet thuhet se Allah nuk po e ndihmon. Allah po e ndihmon. E po ndihmon Allah xhallahu ala, ka kusht të veta. Edhe ndihmon Allah për të ardhur, e ka një rrugë caktuar. Nëse ne mbyllim këtë rrugë ai s'vjen. E kemi telefonat, po pret, pastaj vazhdim. Urdhani? Alo, selam aleikum. Aleikum selam rasulullah. Mi votën nga Prishtina. Po. Disa të shoq për Jasen, a bën me knuar për dekun apo s'bën? Po. Se është do me rakë shumë jak nuk jasen, po dikush përthojnë se banë me knu, dikush banë, po aprish punë veç me knu për qefë edhe në formë do asa, po si? Po, e qartë. Selam aleikum. Aleikum, selam aleikum. Ne duhet vazhdoj edhe pak të e pyetja që ne e bërë ai voglushi, vla ju një vogël. Nuk duhet mënduar kur keq për Allahun se Allahu si ndihmon muslimanin. Wallahi Allahu na ndihmon gjithmonë. Mirë po, ndihma vjen në masë më të madhe nëse ne ndihmojmë Allahut. E çuaj me ndihmën e Allahut. Allahu s'ka më për ndihmën tonë, po ti ndihmojmë në fes Allahut azh. Që të ngjallet më tepër, që të praktikohet më tepër, që të rritet më tepër, që të zbatohen këshillat dhe urat e Allahut më tepër. Nëse ne ndihmojmë fes kështu na ndihmon Allahu xhelalu ala neve. Qëse Allahu ka thënë Kur'an, "Intansurullaha" Në surkum, në që se ju ndihmoni Allahut, e thashtë që Allahut s'kone me përndim, për që se ju ndihmoni fesë Allahut, islamet i ndihmoni,
që të rritet më shumë, të zbatohet më tepër, të praktikohet më tepër, të përhapet më tepër. Jenë sërkum. Gjithësësi, Allah ju ndihmon juve. A nuk i ndihmon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Dhe gjithmon, a nuk në ndihmon neve në Kosovë? Allah u gjithë levarën e ka ndihmuar. Dhe ka dërguar pas e shkaktar të tjerë, pa dyshim, pa, nuk ka pa shkaktar, nuk ka pa sebepe. Por vendimin për qlirimin e Kosovës, Allah u e ka marë. A i ka vendu si një të liromi. Pasta i ka dërgu sebep të tjerë që në ka ndihmuar të gjithë me mundësit dhe aftësit e tyne. Por duhet të them që Allah në ka ndihmuar. Edhe në Siri Allah po ndihman. Wallahi shumë po ndihman. Mirë po, duhet me pagu nga pakat. Normalisht, nga sa ta po kërkojnë me uqliru nga një diktator që 50 vjetë ka instaluar në gjdo cep të shtetit. Në gjdo plëm të shtetit ka instaluar sistemin e në dytë të ti. E argat të ti. E bashkëpunëtor të tije, spion të tije. Nuk është ke punë e letë. Qka me nduam një, ata dalin me disa pankarda, duam një ri, dhe në saba në shuan dërheqen, asa dhe të merë fund kjo punë? Jo, nuk shkam kjo punë kështë. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu po e ndihman. Në dhimë se në viktimat. Por shpesum se gjaku i tyre, do të ujit atë tokë që të mbjellet në atë venë, liria, siguria, feja Allahot azogjel. Dhe kështu do ndodh me lejen Allahu te barekotala. Andaj nuk duhet me pas mendim të keq për Allahun se Allah nuk po e ndihmon. Wallahi billahi Allah po e ndihmon. Madje më shumë. Se që ndoshta na e meritojmë këtë ndihmë. Pyetja e radhës ishte do të thotë Jasini për të vdekur. Kemi dhënë disa herë përgjigje për këtë çështje, nuk është hera e parë. Dhe kemi thënë se ne duhet të ndjekim rrugët legjitime që Zoti xhallahu ala dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na i ka mësuar për arritjen e shpërblimeve. Për shembull, na jemi duke folur për shpërblimet e mëdha që mund t'i fitojmë në 10 ditën e parë të dhulhijës. Po, kush na ka mësuar ku e kshëm dita që bash dhulhijës se vao me bëu punë mira? Si kshëm ditë? Na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Andaj për çdo gjë na ka mësuar. Çka është sevap, çka nuk është sevap, çka shkon, çka s'shkon këtë na ka mësuar. Në mësimet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam nuk ka dikon që Jasini i shkon të vdekurve. Kjo është shumë e qartë. Prandaj Jasini lezohet për veten ja. Wallahu në thras të gjithë muslimanët që ta lexojnë Jasinin me përkthim. Të meditojnë rreth ajeteve të tij, rreth verseteve të tij, rreth rreshtave të tij, rreth asaj që ka thënë Allahu xhallahu ala. Wallahu do të jashojmë harin na shumë më shumë se ç'i po ja kemi dert të vdekurve tonë. Në më shumë, ja u kemi dert të vdekurve tonë, që me këtë kuran të rahatojmë se vetën tonë. Jo, dhe na duhet njerë vetën tonë me rahatu, të shikojmë njerë. Të marim ato që e ka përmendë Allahu Gjellewu Ala në këtë kuran. Të marim ato që Zotë Gjellewu Ala e ka përmendë në këtë sura. Ma djenë këtë sura Allahu Gjellewu Ala përmendë. Se këtë kuran nuk e ka zbitë Allahu për të vdekur. E ka zbitë Allahu Gjellewu Ala këtë kuran për ata që jenë të gjallë, të anë gjallë zemrat. Për t'i uzuar, për t'i frimzuar, për t'i mësuar atë që u bën dobi. Kemi një telefonat. Urnani. Alo. Po të ndëgjojmë, la, urna. Salamu alaikum. Aleikum, salam, wa rahmatullah. Jam për parimi për komunës Kandahajt. Dashtë me bërë një pytje një lidhje me kurban tash. Po? Ndëgjohat më hëmë të ditë që pyetja e parë, a ka të më thonë kufizim të personat që nuk mundën me prej kurban? Dhe gjoha një thonje se dikush që e ka grunë shtatë zonë nuk lejohet me prej kurban nëse nuk preferohet. Unë besoj që kjo është besëtni, po dhe është një konfirmim me dhe prej juve. Po, po. Nuk e di sa është pyetja e qartë. E qartë, e qartë. Tjetër? Allah e shpërblef, të vojtë këtë botën tjetër. Amin e fi Allah, të aleikum, salat, të barakatë. Pa dëshim se si kurse e gjitha adhërim tjetër, edhe kurbani, qarkullojnë rëthi besunit shumëta. Njerë trillojnë, lëj gjera, së përhanda, që ditë nga njerë për i ka i kanë mendu ato. Ne i duhet gjithmonë si kurse ka përmenë. Shikuhet në ruar, duhet gjithmonë, të interesojme që ka thot feja, jo që ka thot halku, jo që ka thot kojshia, që ka thot filoni, jo për që ka thot... Se për këtë fesë, do të menguve që feja që ka thëtë.
Kurani dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka thot ajeti, çka thot hadithi Muhamedit alaihi salatu wasallam. Ata nuk e gjejmë dikon se kush e ka grumsa zonës bën për kurban. Nuk kemi kështu. Nuk kemi kështu askon, andaj këtu e mbështetni që ne nuk duhet ti nuk duhet t'ja vënim veshin. Kemi një telefonat si duket. Urna ne? Urna. Urna. A bo në gjithje hoqës? Po, të ndëgjojnë hoqëa, falë. Kur përfet e zonin hoqëa, a bo në me fritë, e me shkuhol, a zonë. Do me thonë, kur e thretë, kur është duke e thirë e zonin, a bo në mu falë, a qysh? A bon me prit dhe të thirë. Po, inshallah, e kuptova. Po. E kuptova. Të tërpytje? Nuk ka, s'duke shkaj. Andaj, është besutni të thuat se kush e ka grumë shtatë zane, nuk bëna prej kurban, këtu e më besutni. Për kundrazi. Thera ti kurbani, dhe sevapi ti e përfshin edhe fëmijën që është në barkë, dhe lehësën arë në ti, dhe jepë shëndet me lene Allah Gjellë Gjellalu. Kjo është një besnitar që qarkullan mes njerëzë, nuk duhet ja vënojmë veshën. Thëtë, kur thëtë e zani, a me prit e zanin, apo me fillu më u falë. Bën më u falë duke thirë e zani. Në thirë e zani duke prish namazin. Mirë, për cëllë është me mira? Me mira është me prit më kry e zani. Se hoqja që thot Allahu Akbar, Allahu Akbar, gruja që e ndëgjën shtëpi, që se ka obligim e do në gjemi, falit gruja në shtëpi. Se e koha e namazit ka hy dhe e filloj mu fal. Mirë po. A është ma mirë mu fal, a me prit, ma mirë me prit. Ma mirë është me prit, për shkak se e fitën shpërblimin e përcilës e ezanit. Së të shumë njerës nalën rrugë, kur thirë ezanit, s'ka bazë mu nalën rrugë. Respekt dhe ezanit është që të përcilin fjallët e muezinit. Si kur që në kam su Muhammedi s.a.s. për të afituës shpërblimin e ti. A në kur a i thëtë Allahu Akbar, Allahu Akbar, edhe në themi Allahu Akbar, Allahu Akbar. A i thëtë Allahu Akbar, Allahu Akbar, në themi Allahu Akbar, Allahu Akbar. A i thëtë eshhedu en la ilaha illa Allah, në themi eshhedu en la ilaha illa Allah në veti. A i thëtë eshhedu en Muhammedu Rasulullah, themi eshhedu en Muhammedu Rasulullah. A i thëtë hajja ala salah, në themi la hawla wa la kuvvete illa billah. Hajja ala falah, la hawla wala kuvvete illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ne themi Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Ne themi la ilaha illa Allah. Çështë respektohet e zonit. Dhe në fund kush e din, e thot duan e zonit. Allahumma rabbi hadhihi da'wa. Do ndjen në fund në dua e zonit që ka sevap të madh kush e këndon. Andaj është e preferuar që mundësisht ta presim e zonin derisa të përfundon që ta fitojmë sevapin dhe shpërblimin e pasimit të muezinit dhe përsëritjes së fjalës së tij. E kur të përfundon ezani, pasta dan nga dal, lidhemi namaz dhe falemi, kjo është më e mira e mundshme që mund të bëjmë në këtë rast. Kemi në telefonat tjetër të radhës, urnani. Salamu alaikum. Aleikum, salam, rahmetullah. Hoqë, dhe shumë të bon një pytje. Po, urna, Allah. Jatsia, dhe kur kaku? Jatsia? Dhe kur kaku? Po, e qarë. Salamu alaikum. Salamu rahmetullah. Allahu Jalla wa Ala thot në Kur'an inna salata kanet ala lmu'minina kitaben mawquta. Namazi është obligim për besimtarët në kohën e caktuar, në kohën e duhur. Që jep me kuptu se çdo namaz e ka kohën e vet. Se çdo namaz e ka fillimin e tij dhe ka mbarimin e tij. Jibril alayhi salam ka ardhur me mësu Muhammedit sallallahu alaihi wasallam namazin. Ja ka mësuar dhe formën edhe qka me këndu, por e ka mësu edhe kur hin koha dhe kur del koha. Andaj ka arë dy herë me mësu. Njerë ka arë në fillim të kohës, dhe njerë ka arë në fund të kohës e namazit, për t'ja mësuar kufit e namazeve. Dhe qdo namazit ka kufin në vetë. Kufin i namazit është hyrje e namazit të arshëm. Andaj, dreka, fillon kohët saktuar, dhe për fundan, me hyrën e namaz të ikindis. Qashtut edhe ikindia, fillon kohë caktuar dhe përfundan me hyrën e kohës së akshamit.
akshami fillan me përëndimin e djelit dhe mbaran me hyjnë e kohës e jacis. Sabahu nuk përfundon me hyrin e dekës, por tu kemi një ndryshim. Sabahu përfundon me linjën e djelit. Dhe falja e namazit sabat, pas linjës e djelit, është falja ti jashtë kohës e ti. Mbet jacia. Se për këtë jacis, djetarët kanë dy mendime. Disa djetarë thonë se koha e jacis është prej kur të jenë deri sot e në sabat, tër nata është kohë për të falja cia. Nëse një grup i djetarët duke u referuar disa ditët e pejgamberit sa sëllëm, thonë se koha e jacis është deri në gjysmë të natës. Deri në gjysmë të natës. Kjo vlenë për njerë që nuk kanë arsye. Por gruja për shamën që me të përmuajshme dhe pastruat pas gjysmë të natës, ajo obliguat me falja cia dhe kjo konzorët falën e kohën e vetë, ka se ka pas arsye pëse ka vënu. Për shka këtë pastrimit, njeriu që është në udhëtar, njeriu që është në gjumë, njeriu që është i smur, derisa të forcohet pak, ndodhet që në momentet e caktuara ka një plagështi lodhje, derisa pak të merr veten, ndoshta e merr i shkon gjysmë natës. Këta që janë me arsye, për ta namazi i jacis vlen derisa të kuan namaz sabat. Po njerë që nuk kanë arsye, nuk janë të smur, nuk janë në udhëtim, nuk janë si gratë me të përmuajshme kështu me radh, këta dietar thonë se nuk duhet me zgjat jacin gjatë natën. Po duhet të ketë një kohë caktuar që ky njeri duhet ta falë jacin. Dhe ajo gjysmë natës. Si përcaktohet kjo gjysmë natës, kanë thënë, përcaktohet duke e marë si pik të filimit të natës hyrën e akshamit dhe si pik të përfundimit të natës hyrën e namazit sabahut. Shikojmë sa orë janë, gjysmë e kësaj është gjysmë e natës. Nga njëri bie tjetë në orën 11 të gjys, nga njëri në 12, nga njëri 12 të gjys, varësisht nga kozgjatja e natës. Dhe, them, se njerëzit duhet që të kenë kujdes, ata që nuk kanë arsye. Ata që janë të shëndosh, janë shtëpijet të tyre, nuk janë në udhëtim, nuk janë të smur. Këta duhet të përmbajnë këse kohë. Ta falin namaz në cisë para gjysmës së natës. Mos ta lejojnë të delë mas gjysmës së natës. Kjo është më e sigurt dhe më e drejt. Allahu dhe në mas mire. Kemi një telefonat. Selam aleikum. Aleikum, selam, artullam. Kam një pytje, dhe ishta me pytë, qështë është e mundëm prej veç dy njerës dhe në fillim të me thonë që i ka kryu Allahu ati i kofshin falë, jemi kryu mas ne i miljard dhe njerës. Qështë veç prej dy personave? Po, në qartë. Fatim dirit. Selam aleikum. Aleikum, selam. Ne edhim se Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka kryuar Ademin e Isam. Dhe pasaj prej ti e kanë gjirë Havan. Dhe këta njerës të parë, e prej tyre janë shumuar. Allahu Gjelle Vala thot, ja e juhen nasu, inna khalaknaku min dhekërin u untha, u gjaallakum shuuban u kabaila li të arafu. O ju njerëz, ne ju kryom njuve nga një mashë dhe femër, pas ta ju bëm popo e fise, e shtete e kështë më ratë, li të arafu që të njëftohen i të shkëmbeni përvoja e kështë më ratë. Si është kjo e mundshme? Po, nuk ka ndodhë kjo mërana një muje, dy muje, kështu më radhë, shumimi njerëzve ka ndodhë, Allahu Alem, kërë ka kryu Allahu Ademin Alisam. Para, nështë ta, djetra mira viteve, ose më te, për nuk e di nësa kësa ka qene. Dhe njerë fillim kanë qenë, do thotë, ka ndonë nga Ademin Alisam, për shambull, 10 djemë, 10 vajzë, 20, nga ta, pastaj edhe 50 tjerë, pastaj, kështu duke u shumuar, Allahu Gjallahu Ala ka bërë që njerë të shtuon, dhe të bëjnë dërin këtë masë. Dhe kjo është e mundshme për Allahun Xhelal Xhelalu. Jep pleshmëri, jep shëndet njerëzve, jep fuqi dhe mundësi dhe i furnizon me fëmijë, me djemë, me vajza. Prandaj nuk ka ndodhur kjo mbrani periudhë të shkurtër, por ka ndodhur përgjat historisë së gjatë njerëzimit derisa është bërë ky popullim deri në këtë mos i njerëzve. Kemi në telefonat. Selam aleikum. Aleikum selam Abdullah. Do shtë me të mbë një pyti se një libër të fejtë se kam ledua që jaj që i këndon një herë kër një vabaj në ditë në Arafas, është imbror të nga shëjtoni dhe i pranoni të dua. A është të mërtisje, do shtë me ndihën të. Kushe këndon sarë kër i vëllohën? Një herë e kam ledua, do shtë me ditë në ndihën të. Edhe pyta tjetër është, a pranoni dua ja i stiharës pa namaz dhe pa abdes. E qartë, e qartë. Selam aleykum.
Në pyetja e parë është, ditën e Arafatit kanë dëgjuar dhe kanë lexuar se kush e këndon 1000 herë surën El Ikhlas, Kul huwallahu ahad, Allah e mbron nga shejtani dhe i përgjigjet duavet e tij. Nuk është kjo e vërtetë, nuk ka argument për këtë çështje. Andaj ka, po, me kënu Kul huwallahu ahad është mirë, po jo kështu me kufizu 1000 herë ditën e Arafatit, kështu nuk mund ta me kufizu. Nëse nuk e ka kufizu feja, Kur'ani edhe hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj nuk ka ditë saktë që flet se kush e këndon 1000 herë Kul huwallahu ahad ditën e Arafatit i fiton këto shpëlime. Nuk ka kështu. Por se përket leximit të surës El-Ikhlas, Kul huwallahu ahad ka një hadith që e transmeton Muslimi në Sahihun e tij, hadithi i saktë padyshim se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kush e këndon 10 herë nditje. Kul huwallahu ahad çdo ditë. Jo vetë ditën e Arafatit. Kush e këndon 10 herë Kul huwallahu ahad gjatë ditës, i ndërton Allahu një shtëpi në xhenet. Kështu ka. Për çdo ditë më këndon nga 10 herë Kul huwallahu ahad, por nuk ka më këndon 1000 herë vetëm ditën e Arafatit, kështu nuk ka argument, andaj nuk duhet që të bëjmë diçka që nuk kemi argument për të nga shariati. Duaj pyetja e dytë thotë, do thotë a lejohet duaja e istiharës pa namaz? Dhe më thon pa abdest. Istiharja është që njeriu të kërkon një farloj udhëzimi nga ana e Allahut xhallahu ala për një vepër që nuk din kat jam baj. Ata pranon apo ta refuzon. Të shkon këtu apo mos shkon atje, nuk din. Dhe i dërzohet Allahu xhallahu xhelalu me një lutje që është në mbrojnë e muslimanët atje, ku kërkon nga Allahu xhallahu ala të jap harë dhe të largon nga sherrri. Kjo nuk nje si dua istiharës më tepër, po nje si salatu istihara. Namazi istiharës. Andaj i paraprin kësaj dy recate. Prandaj nuk po them se është ndaluar me këndu këtë dua pa abdes, nuk po them. Nga se të këmund, aja është lutje, ti kërkën nga Allah Gjellë Uala. Mirë po, për të pas efikastit në vetë të duhur, dhe për të përmbush të mamë sikur se duhet, sikur se ne kam su Muhammedi S.A.S. duhet që të bëhet me namaz dhe me abdes. A sikur se ka në adithin një orë të pejgamberit S.A.S. adithin e Enesit S.A.M. kujtot, radiallahu anhu, thot, ne mësën të i dërguar i S.A.S. istiharën, sikur se ne mësën të namazin. A ne pejgamberi kështu i ka mësu me bo. Dhe nuk njët dikun të transmitime se Muhammedi s.a.s. i ka mësu ashab të ti që ata të bëjnë istiharën pa namaz. Betëm si doa, s'ka kështu. Gjithë mund i ka mësuar që ta bëjnë me namaz. Pas taj të bëjnë doa, qoftë me namaz apo qoftë jashtë namaz, kjo është qështë tjetër, por pa namaz nuk e ka efikasin të ti, anë duhet bëjt me namaz dhe duhet bëjt me abdes. Kemi një telefonat. Si duket na na dështoj na bëni halal do në papritjen. Kemi një tjetër, urnani? Urna. Alo. Urna, po të ndëgjojmë, valla. Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmetullah. Nëse një person hoç ka kredi, a është lejushme prej kurban? Po, e qartë, e qartë. E qartë. Faleminderit, ai është më. Do të thotë njëri ka kredi, a lejohet me prej kurban. Në qovë se pare që dhe me prej me të kurban, i ka të kredis, i ka të kredis, atër pa dyshim se aji nuk logaritet pasurje e pasër. Por me gjithat i them se në qovë se prej në kurban dhe pëndohështë e ka Allahu Gjallahu Ala për kredin që e ke marë, me një që nuk merë mu, inshallah kurbanit bëhet pasrim për agjuna dhe e kënë obligime që ki për kurban. Prandaj, pëndohë të kalau gjellewale dhe therë kurban, e shpeset të kalau gjellewale që Allah të falë atë që e ke bërë për kredin dhe të pranën kurbanin tënë Allah edhe në mas mire. Kemi në telefonat tjetër që popret, urnani? Assalamu alaikum. Aleikum, salam, artullah. Jam një digjën si gërani që së më dërgutë një, dhe shumë vetë me lidin me lekurë me kurbanit. Po. Do thotë, ki që e prejnë kurbanin, do thotë, e mërë lekurën. E neve e lipin vlerën e lekurës, do thotë, aje përfakton vlerën e lekurës, dhe japin, do thotë, jetë vafëm, jenë gjami, është në rejkën kështut. E qartë, Allah, e qartë, e qartë. Farimin dhe, selam aleikum. Selam aleikum, barakatuh. Zë përket lekurës e kurbanit, edhe ajo është pjesë e kurbanit si kurse mishi. Andaj, në qoftë të se,
lëkurën e kurbanit i ajapim, personi që ne e therë kurbanin, si kompenzim për therje nuk bën. Kasi nuk bën me fitu për i kurbanit që i ke bënit për Allah në Gjellewala. Ti përfitojnë këtu. Bese me i dhonë 10 euro, 15 euro, sot do që kushton therja, ti për i ajap lëkurën si kompenzim. Dhe ai për dhe s'podu kurgjo. Mi aftën lëkura, unë të prej. Në qovë se dhenja lëkurës është si kompenzim për therje, nuk bën. Nuk bën. Por në qovë se për kompenzim për therje, ti ajap ati, parët, që parët, të najtë të ty, lëkurën në qovë se dënë ama unë e qenë gjemi, jadhu fukareve, s'prish punët e në mjadhon. Në qovë se i shkon fukareve, dhe i shkon, për shambull, institucioneve, me shumë bashkësi islame, për shambull, ose në gjemi, ose ku do qovë që grumbullon lëkura, nuk prish punë. Por nuk lejohet që t'ja japim kasapit, thersit të kurbanit, lëkurën e kurbanit si kompenzim të theres, kjo nuk lejohet. Kasi nuk lejohet të përfitojmë nga asgjë që kemi dhënë për hijet Allahu xhala xhelalu. Përveç se një hijet të mishit që e marrin për vetë për ta ushqyer vetën e familjen, kjo lejohet. Por nuk lejohet që për shembull atë që e therrim, pastaj prej saj të nxjerrim diçka nga përfitimi duke ia dhënë kësaj radhe atij që e therr kurbanin. Prandaj besoj që ky sërim është i mjaftueshëm për ta kuptuar çfarë të bëjmë me lëkurën e kurbanit. Kemë një telefon tjetër?